Përshëndetje nga turisti në qytetin e Erzvin, është një lajm i momentit të fundit ku një krim i dyfish ka tronditur gjithë qytetin bregdetar. Në ngjarje ka ndodhur në lagjin numër 14 në Shtulla, ku nga informacionet paraprake kemi mësuar se si pasojë të shtynave me armë, zjarri nga një automjet ka mbetur të vrarë dy persona e një tretë dyshohet se është i plagosur. Në fakt unë jam vetëm 5 metra larg prej spitalit rajonal të Durrësit për të mësuar rreth identitetin e dy personave, por ajo që dihet është se vetëm pak minuta më parë në errësinë e natës në lagjin numër 14 në Shtulla, është zona më periferike e Durrësit, ka ndodhur shkëmbim zjarri nga një automjet në drejtim të tre personave, duke mbetur dy të pajtë e një tjetër i plagosur. Klodi, këta persona kanë qenë duke ecur në këmbë dhe janë qelluar nga një makinë në lëvizje? Tani, informacionet paraprake thonë, të paktën nga informacionet që kemi mësuar deri tani, është se personat janë qelluar me armë zjarri nga një automjet në lëvizje e sipër dhe më pas automjeti ka vijuar rrugën dyshohet drejt autostradës. Megjithatë janë informacionet paraprake që kanë ardhur deri tani. Kjo dhe përveç faktin se me të marrë informacion, policia e Durrësit ka ngritur posto bllogji në zonën periferike, si në drejtim të autostradës, por edhe të zonës së Shijakut, në rrugë dytësore që lidhin zonën e lagjin 14 në Shtulla me zonën e Shijakut, duke ngritur posto bllogje të shumta. Të gjithë zona është rrethuar dhe janë duke u marrë në pyetje të shkrimtarët okular për të mësuar diçka, për të mësuar më shumë e për të zbatuar identitetin e autorëve, por ajo që dihet deri tani është se ky krim ka tronditur gjithë qytetin bregdetar, ka ndodhur këtë mbrëmje, ndërsa ende nuk dihet në lidhje me autorët e ngjarjes. Po, ndërkohë që mësojmë se njëri nga viktimat është Angelo Avdia, është emri i një prej viktimave, nuk e di Klodi nëse ke informacion, ky person i tretë që ka mbetur i plagosur, ka patur lidhje me dy personat e vrarë apo ka qenë kalimtar i rastit? Nisida, nuk mund të them lidhje me dinamikën e ngjarjes së krimit, edhe personi Angelo Avdia ka ardhur tek ne si njëri prej emrave të viktimave, por emri tjetër është një bardhi, i cili quhet bardhi, por gjithsesi këtu janë informacionet paraprake dhe pa i konfirmuar ende zyrtarisht nga policia e Durrësit, nuk mund të them dot lajme të cilat më pas mund të rëndojnë edhe familjet e viktimave ose të personave të tjerë të cilët ju përmendim emrat pa u konfirmuar ende zyrtarisht nga ana e policisë. Do të më kuptoni si janë në këtë pikë. E qartë, po, patjetër. Në momentin e parë që të kemi informacione të tjera do t'i përcjell në studio. Mirë, po t'japim kohën që duhet, Klodi, sepse do të kemi përsëri në lidhje të drejtë për drejtë pas pak edhe me pamjet nga vendi i ngjarjes. Pak të momentalisht këto janë informacione deri tani që na vjen edhe përmes kolegës Doriana Bezat.